Se erdhët në përputhen, jemi në fund të kësaj jave. Një mini maraton për cilën kemi shumë për diskutuar, të kemi përgatitur shumë materiale për ju. Urojmë që të jeni mirë nga shtëpia juaj, duke na ndjekur dhe Zoti ju shtoftë dëshirën për të parë çfarë ka rezervuar ky program për ju. Një përshëndetje shumë e madhe për vajzat që sot janë bërë veçanërisht të bukura. Shumë faleminderit, Megi. Faleminderit Murat, prandaj do zgjidhni Muratin takim. Mu them goca jeni për të bukur këta varrin të rinj. Ka një arsye pse ju dukeni gjithmonë të shëmtuar. Se ju jeni zotit e më të bukur nga tubo. Jeni ziliqar. Ne vajzat po doin me na ardhmë as neve me po bukurinë tonë. Ma falet jovet. Ore ti pyes kot se mos kemi bërë një gabim, a ju pëlqejnë këto goca që keni përpara? Normal që po. U më dhon shumë komplimente mas tani fluturojnë. Ata vdesin për ne Megi, po juan ta pranojnë. Ju bëjnë komplimente para se të mos vendatim ato flokët një herë, e disi njerëz pa e them. Unë mendoj që gocat e disi kanë dashur gocat si të gjatë burgit. Mirë, Neda dhe Aulona, ju jeni shumë të bukura dhe duart rritjen e bëjmë. Ja. Manipuluesi jeni të gjithë. Meqense Gabriela foli dhe më doli në shteg dhe unë doja të flisja pikërisht për Gabrielën. Gabriela ka ardhur, është e para, është vajza e parë që ka ardhur në këtë program, dhe ka hyrë e para. Edhe ka hyrë e para dhe tani që shikoj gjithave bashkë, je vajza që ka mbijetuar më shumë ti programe. Dhe që ka ardhur deri sot. Dhe kjo është Gabriela jon që ka kaluar 1001 sakrifica dhe peripeci në këtë program. Dhe në këtë ditë të enjte e nis programin duke i thënë Vedatit që koka jote duket si një nga gjokset e mia. Prandaj Gabriela është e papërsëritshme dhe ne e duam shumë. E vlerësoj. Dhe, duke thënë këtë, Gabriela ka bërë një kërkesë sot në produksion dhe për këtë dhe me këtë do ta nisim programin. Gabriela ka dashur të marr përballë në studio dy djemët me të cilët ka patur takime në program, që është Francesco dhe Arbre. Se e ke këtë dëshirë, Gabriela? Ke diçka për të thënë? Kam diçka për të thënë. Atëherë, fillojmë me një herë, shkojmë në temë, Arbër dhe Gabriela, ju ftoj të dyve të dini në qëndër të studios. Përshëndetje, Arbër. Unë kësho e njësa kësho. Jo, ti vallaj nuk e nisë kështu, në qofë se e mbanë më anë, se e nisë, se e nisëm shumë keqë. Po si e? E vaqë keqë ishtë? Ne, se mirë, mirë. A sa mund t'jemi mirë? Mirë t'i qënë. Mbahe mirë. Në një takim tjetër, s'ke pas me gocat. S'na varë kush mo, që kur në aleti. Po pse mos t'a varë kush, që kur në aleti. Po ku të gjaha shumë të? Ka që ishim. Ka që, po mirë që labim është bërë e ti përshuroj që t'lash shumë të? I kam thonë në ta, i kam bajt ato dhe diku për gjithësit edhe i kam marrë për sipër, që që e prandoj edhe qëndrimin atje sipër, pa problem. Edhe unë pikërish prandaj, po e bëj këtë përbalje me ty. E para, në ato dy takime që kemi bërë, ndoshta mund t'i të treguar pak e ashmër me ty, si që kam bërë në gjithë takimet e mija, dhe për këtë të kërkoj ndjes. Jam i njose që je treguar i respektushëm me mua, je një djali mirë, fantastik, inteligent, po që mos të las ty varur. Veç mos më thuj në fund kam si shok aman. Jo, si shok okay. Së kam. Mendoj ta mbyllim këtu me mirësi. Që mos të mbaj ty kot me shpresa të kot, ase nuk e kam. Unë jam mundu, pavarësisht situatave tjera që ka ndodhur këtu në studi, jam mundu në maksimum që të respektoj edhe të nga katër djemtë që kanë ngelur, veç me ty dhe me Francescon kam pasur pak takime më. Se me djalin me xhepën për shumë e mbylla me Drilonin. I kam vlerësu. Po mendoj unë, maksimum gjitha momentet që kemi kaluar, sidomos takimit të parë. Dhe jam mundu që të nxjerr edhe veten. Jam mundu atë të them unë dy fjalë. Telefonatës e di që bëhet ti çiksi baja dhe përsëri. Bëhet baja s'është problem, po, thash, edhe aty i kam marr të gjitha përsipër dhe nuk kam asnjë koment tjetër për atë pjesë. Dhe jam mundu ta thash unë. Si që me ty nuk kam gjë thjesht. Unë jam mundu në maksimum me të respektu ja për te ja saj që jam mundu pa dëshmë hyn krahasime që janë mundu tjerë me bë me ty ose që janë mundu ti me bë, po themi me tjerë për medal. Mirë, mos thjesht po flasim për ato takime që kemi pasur, kemi kaluar shumë mirë dhe falenderoj për komoditetin që ti më ke dhënë të tregoj edhe pak nga vetja ime, që të cilën tjerët nuk e kanë bërë. Nuk kanë, kështu që edhe këtë e vlerësoj mjaft shumë. Dhe jam prapë te ai mendimi unë, aty rritë Kleopatra. Dhe kjo tregon që je çysh në fillim dhe ke arrit të rrish vetvetja pavarësisht sulmeve, gjërave të tjera që kanë ndodhur kundrejt teje. Dhe si shke hy, ashtu po del. Për fat kesh, pa dashuri, po, ka që ishte. Të duhet si shok të anita.
Juri, faleminderit shumë. Edhe një herë. Faleminderit. Eva. Apo do, jo, ke tjetër. Francesco? Ti mund të them që ishe në momentin e gabuar. Erdhe në një moment që unë isha tretur si njeri. E një djalë shumë i mirë, po sincerisht më kishte ardhur këtu. Nuk dua të të nënvlerësoj, se jo, vetëm një takim kemi bërë. Kjo është problemi. Edhe më vjen keq që po e stopoj këtu me ty. Por thjesht kam nevojë edhe unë për atë kohën time tani, sepse jam pak e lodhur. Kam bërë takime, domethënë dje po i numëroja me veten time dhe kam dalë me 10 ditë. Pikërisht këtë dështë më thonë, se unë ndoshta kam marrë shumë vonë, s'kam pas mundësinë as me treguar ato gjëra që kam menduar mi i bë për ty. Jo, ti ke treguar disi dhe. Megjithëse po atë një takim ndoshta isha unë vuan dosh marr më herë. Jo, nuk kam asgjë, domethënë takimi jon ka qenë takim super. Nuk e di. Në gjithë takimet që kam bërë unë. Pikërisht pra dështë. Prandaj të më vjen keq, po thjesht ishte në një moment të gabuar. Ndoshta ishte vonë, gjithsesi për mua është knaqësi që kam një nivoj si ti. Je shumë e drejtë për drejt, open mind. Kisha menduar të bëj shumë gjona, të tregu shumë gjona që i kam menduar për ty edhe që i kam bë, po tash nuk e di realisht. Edhe po unë s'mund të mbaj varur ty apo tjetrin apo tjetrin. Kjo gjë, sa ti je më gati. Unë për momentin për shkakun nuk jam gati tani për momentin. E vlerësoj mënyrën tonë drejt për drejt. Kam nevojë pak për atë kohën time tani. Mos e normale. Mos e normale gjithsesi për mua të të person edhe shumë i veçantë edhe kam me treguën vazhdim se realisht kam bosë respekt. Kjo dhe ti e gëzoj respektin tim dhe unë kam shumë respekt për ty, je shumë djali mirë. Je shumë mirë, ok. Kam që me tanë. Kërë e gjithë një. Zdoja të mbaron të këtu, po që... Asun jo. Ndo shtë s'ka marru ka. Huaj, disë janë duket si dita parë. Me emocione. Se vendose ta bësh këtë sqarim të fundit me Arbrin dhe me Francescun. Ti se që këta të dy janë djem të cilin ti ke konsideratën më të lartë dhe mendon po, që kishe... Po, sepse me Gjebron, okej, okay, 4 djem kanë gëllur këtu, nga djem që kam dalë unë takim, me Gjebron në një kam bëllur. Me Drilonin, jo të mbyllur apo super të mbyllur edhe nuk i kërkoj falje, në qoftë se djemve të tjerë kërkoj falje, në qoftë se jam treguar e keqe, Drilonit në asnjë mënyrë. Ndërsa me Arbrin, i thash, patëm dy takime, i shpreha mirënjohjen time. Ndërsa Francesco, i thash, ishte në momentin e gabuar, është se ajo shpreha në vendin dhe kohën e gabuar. Edhe Francesco erdhi në një moment që unë isha e lodhur mendërisht le të them. E kam bërë takime, jam munduar, jam sforcuar. Kam nevojë edhe unë për atë kohën time pak. Tash emisioni nuk ma lejo mua të rri sa këtë ka për shumë përputhen që janë çik gjëra si intensive. U kam dalë me 10 djem, dje po i numëroja o zot tash. Nuk e di do shta është rekord. Çfarë të solli këtu në këtë sqarim të dy? Këtë sqarim që dua të tregoj që unë të largohem nga përputhen. Gabriela ka vendosur të largohet nga programi. Tale si do të bëj? Unë do të kam bija, që më sigurisht më ikës ti. Po, do të ishte ashtu diçka. Unë realisht më fal vetëm një sekond. Francesco. Uf, Gabriela. Ishte e thjesht për ty ta merrë këtë vendim, unë di të them që Gabriela ka qenë një nga vajzat ishte, më korrekte të këtij programe. Ka qenë nga dita e parë deri tani dhe besoj që për këtë biem dakord të gjithë mbasi duhet ta them edhe për konkurrentët që janë këtu, pavarësisht debateve, ngacmimeve që kanë patur me Gabrielën. Gabriela ka qenë korrekte dhe dinjitoze në marrëdhënie me të gjithë ata dhe mua, dhe më mungoi shumë fytyra e Gabrielës, ta i cepi. Sa herë ndodh diçka e tmerrshme në studio, është e para Gabriela që bën fytyrën. E di çaj të mund Gabrielës, o Megi, lum kush do ta marri. Si është shpreha. Sepse është një vajzë e jashtëzakonshme, nuk e kisha pritur kur e kam parë puntatën e parë nga emisioni. Kam menduar që ka ardhur thjesht për të luajtur, për të treguar veten, mbase e thën shumtuar edhe për të ekspozuar veten, por ditë pas dite ka treguar që është një vajzë me këmbë në tokë, është një vajzë shumë korrekte, është një vajzë e shikoja në backstage, asnjëherë një fjalë më shumë se ç'duhet, asnjëherë një ngacmim më shumë se ç'duhet, shumë e dashur, shumë empatike, edhe pse provokuese.
e kupton që është pjesë, e kuptoj që ishte pjesë e televizionit, e show-t, dha maksimumin, u përpoq të merrte edhe dashurinë, edhe njohjen, dhe më pëlqen që në fund u tregua e sinqert dhe e drejt me veten e saj, sepse në fund të ditës kjo është gjëja më e rëndësishme. Besoj se Gabriela mund ta kishte shumë të lehtë këtu të bënte një thonjza skem që dilte çip dhe tregonte që misioni u përmbush, por nuk e bëri dhe unë për këtë gjë e vlerësoj shumë dhe uroj që ta gjesh dashurinë kudo që të jetë. Ose edhe... gjeta do vi prapë. Hajde prapë, ka prapë përputhen, po është me fat kush do të ketë në krah. Mund të vendosë edhe para mollës, ë, marrin parasysh deklaratën e parë që ka bërë Gabriela në program. Po, Gabriela mund të sugjerojë për shumë personi i parë që do vendoste veten përballë mollës. Po. Dhe Gabriela nuk dëshironte ta bënte këtë. Nuk ishte as materialiste sa çeshiti veten në fillim, me sa duket. Gabriela, 10 takime në program, 10 po i numëroja, i kisha arunja 2 pasaj kur kujtova, o zot. Mendon që i nxorë maksimumin këti programe? Je gati të ndërtosh një marrëdhënie jashtë, të njohësh njerëz të tjerë jashtë? Unë gati kam qenë thjesht eksperimentova me karaktere personalitete të ndryshme, nuk e gjeta veten. Stop për momentin. Tani është ajo periudha ime si ghosting, e kam unë këtë periudhën time që mendon që ke nevojë për pak kohë për të marrë veten nga çunat e përputhen? Po. Gabriela, do më thuash pak kur kthen kokën pas, edhe për mendon për gjithë ta djemt me cilët je. Gjashtë i kam përcjell. Ke dal, i ke përcjell dhe do përcjellje po të rri edhe pak. Për gjithë ta djemt që ke dal, për cili prej tyre ka patur për ty impaktin më të madh? Që të ka pëlqyer më shumë? Që e ke menduar mbase me këtë do kishte funksionuar? Ndoshta me Francesco. Prandaj vetëm një takim kam për me Francesco, më ka pëlqyer, ndoshta më ato. Po djalli e martë Francesco dilet aty nga ky program dhe qep nga mbrapa të bini. Deshta me shtu diçka nëse më lejohet. Be a chaser. Po. Unë qysh momentin që kam marrë këtu e kam deklaru që kam pas synim edhe pëlqim për Gabrielin. Kam menu diçka të bukur, e kam menu në kushtit ndryshme. Moment ndryshme ja bua surpriz, pa varsin se kja mu merit si surpriz jo e mirë. Unë kam bua një dedikim, një kongë, që e kam shkujt vetë. Oh, zotë, është në marrë garri. Dhe listë kam doa që me kënë ndryshme me a dëshmu, me a këmu një moment tjetër, një takim ose pak ma avun, po ka qështë nuk mulla mundësi, në është të periulla është kur, do në vetëm një takim po ata, e kam bëha me shumë dëshni, nuk e dine se produksioni më lejën ose më e pëkohën që onë me kontaktu me bashkëpunëtorët e mi që me përfumu, me e të regu kongën që i kam bëha. Pa përshqis vendimit, nuk kam përdu bëha pishman kur, se e kam bëha me shumë dëshni. Atëherë, Francesco, më shpjegu diçka, kënga është gati dhe ti po pret që të vi, që ti ta performosh? Pra ka një prekje të fundit që ty të duhet? Po, do më thonë vetëm diçka më orkestrusin edhe me më dërgu edhe kam dosh që me a tregu një moment tjetër si surpriz një takim. Pra ne kam dosh që takim tjetër, nuk i di se sa më lejnë produksioni, sa mund kemi kohë që unë me performu dhe me a tregu dedikimin që kam bërë për Gabrielin, që është mendoj se ai diçka shumë e bukur. Ke deri në fund të kësaj maratone maksimumi sepse Gabriela do largohet dhe do largohej, por për hir të kësaj që ti po thua, pra që ke përgatitur një këngë për të, Gabriela besoj që nuk ke një kundërshtim që të vish deri në fund të maratonës. Gjithsesi kam pas besoj një kujtim bukur për imjet që a mund t'i them diçka? Jo më çeti, jo më çeti se shkatrove romancën tani. Prandaj po ikë Gabriela. Gabriela. E prisje që Francesco të kishë përgatitur diçka? Me të të drejtën, jo, unë ja kisha thënë kështu në formë shakaje, kur do ma bësh një këngë, kur do ma bësh një këngë. Por mirë, ti vendimin e ke marrë, por nëse do ta kishe ditur, do ta kishe shtyrë dhe pak qëndrimin tënd në program? Është një pyetje. Së shumë momenti, e kuptova, okay. Ti e ke ndarë mendjen dhe ne respektojmë vendimin tënd, dua një përgjigje nga Neda, se e di që Neda është thellësisht e dëshpëruar për largimin e Gabrielës. Gabriela është një nga për të mos thënë është dalja për të cilën mua më vjen në mënyrë absolute keq. Publiku e ka parë vetëm këtë 50 minutë çdo pasdite nga shtëpia, ndërsa ne kemi mundësinë që ta njohim njëri tjetrin shumë më shumë. Edhe Gabriela është nga gocat më të veçanta që kanë qenë gjithmonë këtu, sepse pavarësisht gjithë deklaratave që ajo ka dhënë me moskokçarjen dhe nonshalancën që e ka tipike të vetën, Gabriela është një vajzë e shkëlqyer në raport me të gjithë kolegët këtu dhe në raport me të gjithë produksionin. Është një vajzë që nuk e ka thënë kur fjalën e keqe, nuk ka thënë kur diçka që mund t'i prishte punë dikujt tjetër. Do mendoj që ti
e ke fituar lojën me jetën, sepse je gjithmonë disa hapa para dhe siç e ke dëshmuar këtu asnjë gjë nuk të bën ty të lëndoj ose të ndryshoj nëse ti nuk e lejon. Edhe kjo është një mësim shumë i madh që neve na ke dhënë, ne vajzave që jemi në këtë emision. Unë shpresoj me gjithë zemrën që të gjesh një djalë që të meriton, edhe të gjesh një djalë që ti të realizosh ëndrrën tënde për të krijuar një familje të bukur, edhe jam shumë e bindur që doja dalesh dhe më vjen vërtet shumë keq që të dalesh nga emisioni. Realisht shumë keq. Mirë, faleminderit shumë. Atëherë, meqense e kemi lënë që Gabriela do të jetë deri në fund të maratonës, i shmangim fjalët e Lamtumirës tani dhe i rikthehemi programit, sepse Gabriela vërtet do të shkojë. Kjo është mënyra se si funksionon ky program. Dikush largohet, sepse ka kaluar të gjithë momentin e vet, ecurinë e vet, e ka patur në program dhe sigurisht ka lënë gjumë të pashlyeshme dhe të tjerë ngrihen. Siç në këtë rast është Erika, vajza e re, por jo më edhe aq e re që ka ardhur në program me zhurmë të madhe. Erika duket se Erika që në ditën e parë të futjes në program ka shkaktuar shumë debate, edhe njerëzit e kanë komentuar shumë futjen tënde në përputhen, edhe mënyrën se si ti e afruar, shumë e vendosur në qëllimin tënd me Endin. Pastaj gjërat kanë rrjedhur vet, në loj futet Vedati, të cilin ti vetëm para një jave e qethe qeros në studio dhe ke kërkuar tani të dalësh në një takim me të. Unë di që ti Vedat e ke pasur pak të vështirë të pranosh ftesën e Erikës për të dalë në takim bashk. Ishte shumë e vështirë ta pranum masi që e pash takimin që e kishte me Buqin, po mu fut edhe më shumë kurioziteti ta bëj këtë takim dhe ti tregoj Erikës se ka vepruar me një rrugë shumë të gabuar dhe ka ra me një grupë shumë të thellë. Dhe mendoja që mund ai shpëtimtarit që ngas dorën dhe ta arritin alt me shumë qëllim edhe me shumë dinjitet dhe me shumë respekt. Erika, a kishte një tendencë hakmarrje brenda teje sepse ti ke thënë vetë që Vedatin s'do ta ftoje kurrë më në një takim? Ta shpjegoj një? Po. Që ku kam hyrë ditën e parë nuk kam thënë nuk do dal kurrë. Domethënë se kam prerë me fik. Thjesht kam thënë një takim me Vedatin. Spesoj se do jep të në një fryt të mirë, duke qenë se kisha parë në takim me gocat të tjera si sidhe, dhe për vete nuk do doja që të sidhe ja shumë me mua në takim. Prandaj, përsa i përket pjesë që Erika është influencuar apo s'ka qenë vetë vetja, unë jam për gjë vetë vetja, qa them, qa bëj, prap po të ndodh, po të jem në të njëjtë situatë, prap të njëjtën gjë do bëj. Okej. Okay, mirë. Atëherë unë besoj që ne më mirë e shikojmë se sa të na e shpjegoni ju se çfarë ka ndodhur. Ndjekim pjesën e parë takimit dhe e komentojmë. Vedat. Të kemi si. Mirë se erdha. Ashtu. A je mirë? Mirë, faleminderit po ti. Nga pak. Si po kalon? Nuk e sulova shumë se kam këtu afër. Fal dhe që të lash të prisje. Hiç mos e kjo levon agati këta na. Shumë faleminderit. Që... Pas ke zgjedhur ti po. Po për ti pra. Është një mirat në vet. Çka bëni që më zgjedhën ta kem dhe ta kem jashtë? Po ne ky takimi jonë në diskutuar ka i shumë, berëm një takim 4 minut, pranove sfidën, që më pëlqeli shumë. Përveç atyre që a thash, më pëlqeli për vete, sepse... Ti të pëlqen sfidat? Është më thënëse. Ti më ki prejk atë, ku dojnë qërshia mbi tort. Ti më ki prejk atë që ndoshta kur s'do i kisha bot dishkat të tjilë. Kur, dhe më thënë, po më prejke me atë fjallën nëse je burë. Thjeshtu në gjestët dhe momentet i ndjej dhe adaptona me personin e duhur dhe ato kitë nuk pekuptojnë se në nuk kam ko mi të regu në dikujna me që shumë gatë. Cëlla ishte bash thejlbi për me mi hekë flokë? Do të ta them. Do atë më unë që ku kam ardhë kam thënë Vedati për tëtë, këte ande. Ti e ke parë dhe vetë reagimin kur ti bërtet, unë e kam këshu.
Dhe kur më thej që do më regulloj e flokët, thash, po prit, thash se kryt të më regulloj ma flokët që i kam që dhe unë të shtrejnë. Thash, pëse mos t'ja bej unëve dati? Ishte një diskutim që jemi real. Unë e mora si kur provokim se ishte shumë shikim me Roelën. Dhe o thash është në një hakmordje, ose ishte dëshira e vetë, thjesht me pas se a jam burr, a nuk jam. Seriozisht, ndoshta thellë në zemër, në kiprek pak. Po ishte ajo burrëria e cilës ma lejoj, kemë thonë, jo, s'pe banj, se pasaj, si çdo herë kam kërcënime ndaj piketëve, që s'pe banj, që s'je burr, që s'pe asit. Nëse e ke bërë për mua, okej, okay, unë e vlerësoj shumë, po nëse e ke bërë thjesht për të rënë në sy të tjerëve dhe të dalësh burr, nuk du të pse piheki flokët edhe më ju kalzu edhe qerve se jam burr. Ma shumë ishte për ti. E mora një përgjigje. Mund të them jam 99% e sigur që e bëri për mua. E vlerësoj që më ki thirën, që mi vetë, pa askan këtu na. E vlerësoj shumë edhe këtë spjegim ose këtë reagim tonin. Du t'a shikoj me kalimin e kohës se dirin ku të qkoj shti. E gëzojna me sfidën. Okej. Okay. Dhe shpresoj se rezojsh t'a ke vlerësu shumë. Pa tjetër që kam vlerësuar shumë. Unë mendoj thellësisht se ndoshta i pëlqej që është ona. Nuk e mendoj që si ka pëlqy pëse onë bërtas. Thelbin, Erika ka kuptum pëse. Dhe ndoshta i pëlqej. Unë mendoj në krijet e teme se ndoshta i pëlqej që është ona. Se unë kam thonë, unë nuk kam shumë kohë me humbën. Unë do më thonë shkoj direkt të Thelbi dhe direkt të prishmëria që e kam ndaj personit. Dhe unë e imaginoj a dë kem rrugë me këtë person. Ja bona me dije se atë fjallën burë e qova në vend dhe nuk do jem mashtrus, sikur disa. Fikë si buqi ose sikur ato qertë që ka bojnë gjithë shka më bas një femnës, thjesht i tregova se unë nëse nuk më pëlqej një gjë që e bënë, unë e mbylli dhe vazhdoj për para, kaq. Ti për shembull takimin që e bone me buqin, po ta kisha ditë unë, po ta kisha ditë, veç ma kishin thonë, ej, rruje se kjo për shembull aputhën me buqin, ti flokët e mia kur s'do i hekshe? Kur një? Ajo është gjëja më ullët që unë e kisha pranu, po folmi pa e po takimin, se është një takim shumë domethuese për mu, për mentalitetin tem. Dhe për një femën tradicionale, cila është tradicionale, nuk kish kumë dirin këtu na. Ti, unë e thash edhe në studio, po nuk e kuptunt, se ti ja u kidhon të imazh një femën e hapur, dhe ato të kapën. Të flas njerëz, se fole, dje që unë nuk të prezdojt njerëz ku flasin, kështu që pak më qëtë me ma. Ashtë respekt, ma që dhe ma që? Pak më qëtë. E para, te tradicionale, nuk e kam puthur në takim të parë, nuk që e tamam takimi dytë, se të ishim jashtë i bje, do ishim takuar më shpesh, ajsa jemi takuar aty në prapa skena kështu. Kështu që për kaq kohë sa unë një buqin dhe kam shpreu pëlqim, nuk është diçka wow, apo e keqe, apo duhet marrë për keqë, nuk bëra diçka më shumë, ti është e putha, është veten të lirë, e kupton? Dhe kjo nuk më bën jo tradicionale mua. Buqi e bëri këtë gjë ndaj një vajzës i cili nuk u desh të veproje ashtu, se na e njohmi një buqi shumë me mentalitet të hapur, po jo deri në këtë pikë. Dhe e pa një rrezik shumë të madh ndaj meje, sa ai më ka idol mu dhe e din që e kisha përfitu Erikën, dhe për me ndërprej mu në këtë ullëzim me Erikën, e bëri atë gjë që në muë e më ndryshon mendimin me vazhdu me Erikën apo diçka tjetër. Mirë, okej, okay, duke që vazhdojmë me diskutimin e pjesës dytë të takimit, një gëzuar me 8-2, duke qenë se është bashkëpunëtori jon kryesor, që t'jemi energjik dhe me super performancë në gjithçka që ndodhë në studio, importuar direkt nga Holanda, vetëm për kënaqësinë tonë, loaded with energy. Ndërkohë, këtë energji pres edhe nga ju tani. Sidomos për këtë takim, okay. Na duhet energji. Të duhet takim. Okej, okay, mirë, se Erika në fillim dukej nuk ishte shumë e përgatitur për takimeve datë, madje të ka ardhur me vonesë, të ka lënë të presësh. Erika e qëllimshme? Jo, thjesht aty afër kam shtëpinë dhe vonova dhe pa kaq. Duke menduar këtu jam, këtu jam. Po. Edhe vonova. Ti vetat ndryshe nga herët e tjera nuk e morë seriozisht. Ti e djali i cili e lën më shumë të presë në takime. Po nuk i thash asgjë, nuk ishte edhe një vanesë e gatë dhe i shkova afër shtëpisë në kundrazi. Në fillim ishte shumë e ftoft. Edhe unë isha i ftoft se dulëm për një situatë shumë e madhe, po me kalimin e kohës ja dhash atë ndjesi dhe atë besim për t'u hapur dhe për ta shikuar realitetin në sy se çfarë mashtrimi i kanë bërë
Erikës. Qa ma shqimi më kanë bërë? Se s'më del. Nasi logaritime. Ta tregova dhe pove dhe atina. Po nuk qëhet më shtrim. Që ke vepru ndo është ta ma shpejt se sa duhet. Po nuk qëhet më shtrim. Mirë. Në vlerëso gotë. Atëherë, e prekim me radhë. Do kalojmë atje. Vetat, një nga shqetësimet e tua kryesore është kuptoj arsye në vërtet sepse Erika të qesi tullatës. E more përgjigjen që prisi jam? Unë e mora dhe i thash edhe në takim, thash, mendoj thash se Rojla e ka paguaj, thash për me po këtë gjë, me që se në e kam bo për ata se e kam gjej, po... Ja të doja që unë të përfshesha. Po jo të përfshesha, se duke mi hek flok të kishte shikimin të ti dhe të pashti i busqeshen dhe rikë të naltë, që së mësë me ndu ata na. Po me e di mirë. Sen, thash nuk i dihet. Po, unë bashkëpoj të eshte një qitë dhe. Po të një që kisha me thasi, po. Por kënë razi, falenderit Erika që mi kek, se rezultati më difishu tani. Qëfar rezultate? Tani ma ka ma shumë njerëz që po më shkruajnë, po më thonë bravo, shumë më bukur se ti. Jo, vetëm se ndjen keq për ty, se dukesh kështu siç je tani. I vjen keq për ty. Okej, pse i thua Erikës nëse do ta dija që ti ishe puthur me Buçin, nuk do ta kisha pranuar që të më qesje. Se këto të dyja, po këto dy gjëra s'kan fare lidhje me njëra tjetrën. Nuk ka fare njëra me tjetrën se ajo ishte e shpejtuar dhe po ta kisha pa në takimin e Buçit para kësaj natë. Sigurisht që do kisha mendu ndryshe, se nuk do shikoja ndoshta një ardhje me Erikën, ose një... S'kisha prit asgjë për Erikës, se e di se është një gjë që nuk e pranoj une. Dhe po ta kisha pa takimin që e boni me Buçin, asë një herë nuk e kisha thonë krasin me mi prejkë, flokët e mija, le me me hejkën. Se më ka prejkë ati ku nuk duhet. O vetas, zdo ma jepi knajsi ti ti prekja flokët, pse më lejove që të ftoja në takim? Pse pranove? E pranova për shumë arsye, e njona është për mama spjegu pse, të lipja spjegime pse mi heke flok, dhe arsyeja se doja dija ma shumë për tyje, kundra këtë këtë njëzët kusha ka nga me ti, që kërkushis ka dhe kushja. Nuk po më thua më duket edhe një arsye të tretë, si e pashmë të takim, më këtë takim e pashmë shumë si një takim hakmarje dhe inati nga të dyja palet. Ti tregoj edhe Buçit Vedati që ja, ti dolet, puthi, por po del prap dhe me mua dhe unë mund të bëj më dje edhe të flasi më shumë se ç'duhet mbase edhe të pendohet për atë puthje, sepse aty më duk sikur po e çoje takimin apo jo po e bëje. Më fal, po e bëje. Që të, ajo të pranonte që kishe bërë një gabim, por nga ana tjetër tani se e perceptova unë edhe Erika për t'i thënë Klaudijës që Vedati preu marrëdhënien me ty sepse patë shumë afrimitet me Buçin, me Fruta, po ndërkohë me mua që vajta e puthja tjetrin, jo vetëm që nuk preu, por edhe marrëdhënien por bëri dhe një takim. Pra mu duk si një takim i të dyve për t'i dhënë mesazh palëve të tjera. Jo, në arsye pse ftova Vedatin nëse kishte folur disa mbra pas kena, dhurata kështu. Dhe kur bërëm takimin 4 minutë, më dha një sfidë. Dhe thash, "Ok, më qesë më dha sfidën dhe ky e mbajti një sfidë i dashu." Dhe un po e ftoj në takim që të bëj sfidën e vet. E kupton? I ka ra kurthi Vedatit, po. Se këtë bën Vedati. A, këta bën Vedati, të shikoj shka bën Vedati. Po kundra zi, kundra ti e shka bën dhe unë e shka bën atë. Po mas fol para kohës se mas anena, se arë thonë, ti vetë ke thonë mëse edhë gurin pra pa shpinë ose fjallën e mëromë të pare. Kam dhe 4 gurat të tjerë parë se dali i fundi, mos e vritë më. Ato 4 janë shumë të vogli së shifën. O edhe do të fyë si e ishë gënyër që Erika dorin të akime Vedatën? Super ishë gënyër mështë. Qa në gjësie ke, seriosisht? Pare, as një loj gjësie, ti është... As një gjësie. Po pëse së zjodhi ty Erika për gjodhi Vedatën? Në fund të ditës jeta është prof. Edhe unë aktualisht du ta shoh në provë njëri që ndoshta mund të kemi gjë nesër. Qoftë ajo bindet me çdo një lloj njeriu, unë e marr përgjigjen time. Ose endi do ta mbaj këtë si një asnën mëng për të bërë ato gjëra që dëshiron në takimet me Klaudin dhe për të vazhduar takimet me Klaudin që Erika i ka dhënë ultimatum më përpara. Jo, që nuk më dukesh as naiv sa që mos të mendosh me prapa viti për qëllimet e tua dhe për interesat e tua në të ardhmen. Më intereson më që naiv në këtë situatë, se unë do vras mendjen. Të intereson pra? Po të dëgjoj që atje ku do ti nesër. Në fund të ditës nuk kemi obligime. Edhe unë du t'jem naiv. Ndoshta ajo është ashtu fikë siç naiviteti i mendon që është ajo. Ska ne i gjë. Po kjo kjo thot që unë jam hipokrit. Kjo i vë kusht e femrave. Do me thënë kjo i fut në sfida, shikon. Edhe këto e hanë, edhe akte e sfidën mbrapë të ngesi në lupin e sfidës këti, edhe kanë lujt lojën e këti. Unë prandaj më zhidhe me Roelën e... Më kupton?
Se po e fusë vendin. Po prapë, bravo i qoftë atij që arrika ka shkollat i fusin gjitha këto goca në sfida. Me Erikën u mërzita. Dhe nuk quhet hipokrit, vesh ta kallzoi fjalën e mërzitur me Erikën. Nuk quhet hipokrit kur ja thu publikisht hipokrita kur ja thu shef se po ti çimer. Oh, do mërzitesh an në qoftë se do shifja aktualisht një lloj zgërdhie. Mirë, po ama djo, buçi e kuptoi çfarë do të thuash ti ti Leverdisë flasësh kështu sërish, por të rikujtojmë dhe një herë, debati fundit që ti ke pasur me Vedatin, ishte një debat shumë i ashpër, që nxitej nga egoja e secilit prej jush. Pare. Në këtë rast që Vedati del në një takim me Claudian, pasi Erikën, pasi Erika she takimin tënd me Claudian, unë mendoj që ty të rrëzohet pak egoja jota. Pare. Kam grit bet, ma uli njeri po në kam grit bet. O tani tip, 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 diferenca është unë nuk kam tolerancë për ignorancën edhe budallikun. Siç ky tjetër që e shef realitetin ndryshe dhe i kanë thënë 2-3 goca që s'të dun fare, edhe ky akoma vazhdon të opres, edhe ky e kundërta. Ka realitetin e vet që bën si burr kallëzor edhe i vin goca ti se ky thën karigen. Ku do qëndrojmë pra nuk do të bim shumë gjatë. Jemi duke jetuar me një botë atëherë ose me një univers të ndryshëm. Po sapo thënë se do të dinë kur me atë, më puthi mu ditore me atë. Çka kanë thënë, më fal. Atë foli tash? Atë foli tash. Po. Dhe ti thu çdo herë unë ai që piqesmi këtë gocat poshtë, pi në mlerësojmë, kurse ti thjesht kit, se nuk mërzitesh se ti po të konvenon tani e bëra gjëjen me vajzën dhe hajt ka ardhe e reja. Nesër vend një tjetër do e lësh edhe ata. Okay. Dhe me një takim çka i thash kësaj, na? Simpli kësaj. Unë bëra unë mas i mbylli jam ekzempli kësaj, nuk jam asnjëherë ekzempli kur nuk kam pas lidhje të hapur që tu në emision dhe me kalut e tjetra. Kur, okay. Mas i kam mbyllu në takimet, mas i kam mbyllu diçka, kam vazhduhe, po jo milionu në tre porta të hapura. E kena... Se kjo e gënjeshtër dhe hipokrit, që kusha hipokriti? Lere rojelëm se këtë datë me Erikën. Se ishë, ty, arsyja që ishte ishte kjo, në përpranoj e pak. Okej, okay. Shkojmë të pisa tjetër takimet. Unë buqin e kam pëlqin, okej? Okay? Nuk vdiqa për atë, nuk e dashuroj. Ka ko, me pa, nëse është i duri, me pa ziqka më shumë, jo më derte dalja me buqin, se ka ko. Unë për, nuk jam vetëm për buqin aty, do shta do shikoj dhe për qunat të tjerë. Ndodhi një puthje, okej, okay. Do shta ndodhi nga që ashtu ishte momenti, e lash vetën të lirë, spesoj se ka asje të keqe, po buqi ashtu si unë berëm që ndjevëm, kështu ishe edhe se kur ta bëj prap, ndoshta prap të njëjtë veprim do bëj, përderisa e kam qef. Kur dhe kuptosh ti i pari që je këtu me mua dhe të tjere që unë nuk jam send, si jam material, si jam kuku, që as të lijem më një, jo nga buqi, po nga as një, as të përdore, kështu që nëse i ndje gjerat, unë i bej. Jo, jo, veç pak, kata. Ti thu mësëm dërhin. Jo, mësëm dërhin, veç pak, se ashtë diçka. Ti thu vetëm puthje. Po ti kishte më shumë se puthje, kishte kërcim. Ishte shumë një gjë... Ishte pjesë e sfitës. Jo, nuk mundesh me qëpjë sfitë, jo, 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 nga dhe, ka dhe. Se ti, kur e përmenë për shemëll një pjesë tonën, një pjesë tonën tradicionale, po formi për tradicionale. Dhe une, kur si tradicional, ti për shemëll, mund thu të puthje dhe ti. Po ti nuk mundesh me puthje, unë të largoj. Se nuk e shfrytëzoj momentin, veç me të puthën. Pjesa e të fjeturin me një person nuk mund ta hedha pina i shpejt nëse se di që ai person është timi dhe është i dashur im apo partneri im, të pjesë jam tradicionale. Një puthje pa ndjenja nuk shkon dhe unë të puthi ti në atë moment shka ti ma kupton botën tejme, vjen të venijem, ma kupton botën tejme dhe e din si shka banju në njëtë dhe e din qëllimin tem, masa ne po. Dhe unë kurtëm se ti li është onë si kukëll. Jo, jo. Jo, jo, se unë kurtëm... Nëse ndonë me ty, qatë... Ka shumë të keqe, se për shembull, ti puthin e bone, kejt e bone, ishe shumë perfekte, dhe të në studio, fol Claudia, ti je ati onë si kukëll, dhe buqi nuk ka asë një reagim, ka frik në dasaj vojzës, ka frik me arritë zonin, një, ka frik me ngëdështun kontra teje, dhe ti në atë moment nuk eksiston atina. Erika, du t'i hopesit, sepse buqi e ka shtinat ka fazin e vetë, dhe e shumin e Erika plastikate dhe zgudzon me veprume pa vëmendjen e buqit. Dhe kite ka dhonë të krejt, dhe doja ti thonë, që Erika, që se mbarë, u dhe kështë nësë, kiku shkonë, nuk eksiston të nësit e buqit. Ku e pa, jo une, krejt e pa. Për tërsa buqit tha, qëdhimi im kryesore është... Pa e thot, nuk e ka problem për ata na. Nuk e ka problem për ata. Dhe ti e ma shtrum,
me fjallë që i thot. U mashtrove, me fjallë që i tha. Ti mashtrosh, ti ju beson fjallëve, po vejprave, në studio, absolutikisht ti nuk e perspekton se ti je qatina dhe i vejpra. Po i, në atë moment shka unë e ti të puthi, ngo shka thëmë. Ok, po ti jem shumë e buko kësho, po si jam pjesë i kuko, se unë gjithmonë e kam rojtë vetë. Në atë moment shka unë e ti të puthi, të ndjej, po nuk shikoj më kërkan hesh. Shikimi jam të tje dhe asë njënë nuk mundët, asë me të këshirë më t'je. Në atë moment shka puzë është me muhe. Je e jemja teritoriale, kuptëm fjallën, një gjelës. Dhe unë luftoj bashkë me ti për me dollë pja tjena. Në atë moment shka ndodhë puzëja. Po jonë është ti për të puzë, ullë që atë të shtashtë se unë e po shikoj qirat. Ka me orë dita që qaj buqi, ka mu qunë do shta në studio, ka me puzë Klaudjën para si vetu. Që shkime reagunti, ke mu kone dëshprungme. Sytë jam për me po. Dhe i tregova Erikës se ndoshta nuk e shikon shikimin e Klaudjës me buqin e të cilën kanë ngacmim në shikim. Dhe kitë thoja doja që baj me dije që rruje se atë ndodhë dishka dhe ta pregaditi për ndodhjen që kam i ndodhë. Shiko, unë e shpreje që jam shumë e shkënjër dhe thaj që nuk del me, se po doli me, me ma nuk del, i mbyll punët, sepse si që të ti, nëse puth një gocë, unë nuk i kam sy për gocët e tjera, kështu që edhe unë atë mendim kam për mashkull, nëse një mashkull, ma shprej mua e shumë, duke më puthur, e ditu nuk e pranoj do të ketë sy për të tjerat. Po vedati modhi ca akuza shumë të rënda që unë isha aty vetëm si një gocë e bukur, si kukull, që po lijem aty, për imazh dhe këta të tjerët në sytë e mi po bëjnë shumë gjëra dhe unë thjesht po mbyll sytë, po them ok, le të ndodhi. Po që së është e vërtet. Fillojmë me një anoncim dhe kthehemi pastaj komentojmë takimin. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial ka vetëm një emër, Oben. Pas 4 vitesh punë dhe besueshmëri, Oben, suplementi 100% natyral, ka vërtetuar se mira pacienti kanë harruar një herë përgjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmëri normale fal Oben është kryefjalë e mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang problemet serioze që lidhen me artritin, osteoartritin, osteoporozën, reumatizmën dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja. Përmban 60 tableta, të cilat përdoren përgjatë një muaji, ushqen dhe rigjeneron kockat me efekt të dukshëm që në javët e para të përdorimit. Nuk ka nevojë për recetë mjekësore, nuk ka efekte anësore dhe është 100% bimor. Porosit tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremi Kafur, i cili është me bazë të bimës së kamfurit dhe bën lehtësim të menjëherë hershëm të dhimbjeve. Gjithashtu e gjeni edhe në faqen e Instagramit dhe Facebook oben.al. Lëviz nga vendi sepse tani mundesh vetëm me Oben. Okej, okay, tani. Erika, vazhdon të jesh e prekur për situatën e puthjes. Duke sikur po përpiqesh ta justifikosh puthjen. Jo, s'po përpiqem. Unë thashë më pëlqevi, po të ndodhte prap do e bëja të njëjtën gjë, kështu që unë qëndroj asaj times. Nuk përqendrohem asaj, nuk përqendrohem fare asaj tënde. Përpjekja jote është një përpjekje për të minimizuar atë që ke bërë, sepse nuk je ti e vetmja që e ke bërë. A ka mundësi të bësh të kundërtën? A ka mundësi të sillesh sikur ke qenë ti e para që je puthur në historinë e përputhen, sepse e ke ndjer, sepse ke marrë puthjen më të bukur në botë që nga një djalë që të do fort, që të respekton, që keni një sintoni të mrekullueshme, pse e lejon të ty në kokë ideja e puthjes si diçka që është e gabuar dhe ty të bën automatikisht jo vajzë tradicionale? Jo, unë thaj që më pëlqevi, po puna e se ka shumë sulme për një puthje. Po sigurisht me zemrën e tij. Patjetër duhet ta shpjegoj vetëm. Patjetër që duhet ta shpjegoj vetëm. Ne kupton gjithë këto muaj që janë këtu dhe nuk kanë marrë gjysmën e emocioneve që ke marrë ti në kaq pak kohë që ke ardhur. Po, të kuptoj, po them, po mundojmë ta shpjegoj vetëm, sepse janë gjithë këto sulme, janë gjithë këto fjalë mendje lehtë, kështu ashtu. Ti je për një puthje. Erika, qoftë ne kena pas një puthje, ndoshta është puthja më e bukur që është bën në historinë e topit. Ndoshta me sensualitet,
Mos e vrit mendjen nëse këta nuk e pranojnë dot atë që jemi. Po nuk e vras mendjen se përderisa e shijova unë, si ishin këta të tjerë që e shijuan. Tuam u duk sikur po bënte një lavazh truri të vazhdueshëm të vazhdueshëm të gjitha kohësh. Nuk doja ta rrisja. Po duk sikur ja arriti deri diku. Nuk ja ka arrit, ajo lejon nga qendrimi i saj. Po kjo është dëgjoj. Në momentin që unë jam e bindur për atë që kam bërë, u them donte qefi dhe s'jap llogari ty fare, s'jap llogari familjes time, do t'jap ty me datën nga Shumë dakord. Alona. Ajo më duk e futur në kurth dhe sikur ai gjeti pikën e dobët dhe ato brerët e ndërgjegjes se ajo kishte brenda vetes dhe po i nxirrte e stepur komplet, domethënë më erdhi keq e pash në këtë mënyrë. Tani të dini, po se ishte do të shkon dot. Atëherë ka një analist shumë të vogël për Erikën. Shikoj çfarë ndodh. O, më fal me. Ka frikë me thënë. Se ne ta mund ta ti bashkangjitesh dhe kësaj. Pse të gjithë përpiqen të thon diçka për Erikën që për mua Erika nuk reflekton fare. Se nuk është Erika një vajzë që nuk di të mbroj veten, që po e përdorin, që po e marrin nëpër këmbë. Vedati shkon dhe thotë që Erika thjesht rrisi plastika aty dhe nuk bën asgjë. Nuk kanë gjë. Jo, nuk e di pse ndikon. Erika për mua nuk është vajzë që rrisi plastika. E dikush është akuza më e rëndë që ka bërë ti Vedatin me aq sa pashu dhe me çfarë thot këtu, nuk është puthja varja. Vedati mendon që duhet shkoj i virgjër martesë, ti nuk e mendon punë madhe. Vedati ty të tha një gjë që unë, kisha qenë unë vendin tënd, të kisha bërë namin. Të tha, ti ato puthje dhe ke dhënë se ke qenë mashtruar nga ideali. Pra, ne do merremi me puthjet e pjesa e tretë e takimit. Ndalemi pak te kjo, që Erika si duhet ta theksoj që unë nuk ndihem sikur jam thjesht një kukull në program. Dhe vedati që i këtë bëngullë dhe thotë Erika është thjesht një plastik që i ndodhin gjëra. Po për këtë pra, sa i mendojnë që një femër që do të puthi këtë djali që e ka shumë qef dhe ka shumë kimin e shumë të reqe, pa tjetër është e mashtruar se ndryshe nuk e bënë. Sepse është budallaqe dhe është manekine. Është skandal. Dhe ti, sprova jote, dhe prandaj po them sprov, sepse e shoh që ti e ke ngrënë këtë presionin, është ti tregosh të gjithëve këtyre këtu që ti, moj motër e dashur, e ke puthur se ke dashur kur tha Ulona dhe e ke vendosur që kur dha takimi që e putha se më pëlqevi. Mos ndalem tek do e bëja. Dhe përveç kësaj, fakti që Vedati ti duket se ku po më marrin në përkem, si kur jam e letë këta ande, koko, duke qenë se unë s'reagoj në mënyrë të ashpër, nuk shaj, nuk ofendoj, nuk ullë poshtë njëri, dhe Vedati vendon se po, Erika është aty tje si një kukull, jo Vedat, nuk jam si një kukull, po kështu jam rritur unë, të ta kthej me mirësjedhje, me edukat, nëse më të do të më shkelës, do të të kthehem, po pra nuk të kthehem do të vi aty, të të gjuaj, apo të të them në një fjallë të keqe, e kupton? Kjo është ndryshimi. Super fare, me të kanë ty, ma. Unë ta thash, shën takim që jenë hijen e dikujna, jenë hijen e buqit direkt. Po jo, për dhe tani ti po reagon dhe tani e kimi një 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 Tani po reagon mas takimit që e pave me Klaudian, se ti nuk isha ajo Erika, shka ishe deri në gjerë. Mirë Klaudia, të të fyës ty me që nëse ke gjithmonë atë në nqeshje në ftyrë, a mendon se je duke krijuar diçka me Endin? Është herët për ta thënë, por besoj se me Endin kam parë një kimi shumë të madhe mes ne të dyve, kemi bërë një takim shumë të bukur, do kemi dhe takime të tjera, por deri kur të arrinte atë pikë, akoma jo, është fillimi domethënë. Por jo në atë fazë që e shikon Erika mbase po, si një ardhmë e papërfundueshme. Jo, unë nuk e shikoj gjërat ashtu, unë i bëj gjërat si që... Po se pash në si monument. As i kam dhe në premtime, as më ka dhe në premtime. Nëse do më jepte në i premtim që do më merë të nuse dhe pasaj do më pothe, po do thoja, unë më është trova se më premtovi, po përderse si kemi premtuar as kujt, as një gjë. Jo, po ti ja ke dhoni premtim. Erika, ja ke dhoni premtim, çka fol? Ai ke thosë me të pa me Klaudian. Vedat një sekond. Ka thonë në emision që do të ka thonë. Ai ka thonë besinu. Çfarë ka ndodhur me Klaudian? Ka thonë në takimin e vet. Klaudia para një javë që ishim në këtë emision ishte e sigurt dhe tha dhe në altar po të shkojnë domethënë unë mund t'i ndaj edhe dhe ti kishe bërë ta shikime Olona po, gjatë gjithë kohës. Ndërsa sot jo, nuk ka ndodhur asgjë, akoma vazhdoj me atë mendimin tim. Thjesht po jap, po i hap edhe një çik më shumë rrugë që të mendoj se
ka më shumë hapësira për ta bërë atë që mendon, por prapë është gabim për mua. Unë do vazhdoj kështu siç jam, nuk më ndërpret dot rrugën e Rika. Prapë i bie të ka infektuar bukë. Po sa po për ne sa ti vove edhe një puthi aty, kështu që jo, nuk është komplet e hapur. Nuk ja që forca dukesh. Beso. Ose mbas po jeta nuk e tregova. Ne të ignorova, domethënë jam shumë e fortë. Wow. Pse deri dje po i thoja mos dil në takim me Claudia, unë nuk ta lejoj, është vetëm ja fepër që duhet. Pse? Më thuaj, okay, më thuaj arsye, ne sinqertë dhe unë do të them. Nuk ka qenë te ty, ishte te Buçi dhe të ofendimi që mora në takim me ju. Kështu që unë se lejoj. Okay. Që të ulem në takim me të të tjerëve. Ne, nëse ai del me ty, kam se unë do dal me çunat të tjerë dhe Buçi do rin karike, kaq. Pse duhet të kërcënosh dikën ndërkohë që ti që ke kaq të sigurt që ti e ke atë person? Po është kërcënim se tani po ta bëmë budallë gjithë vetë. Po ti shumë fytyrë e ke ti, prandaj të dalësh me Buçin unë nëse lëm, jo që të dal me Matë. Po e di shumë mirë. Vërtet? Po e di shumë. Do ulesh shumë? Ë? Sa poshtë? Je shumë poshtë. Sa poshtë do ulesh ti? Jo, je shumë poshtë ti. Okej. Mirë, do mundojmë me gjithë Claudia dhe takat e Claudias. Endi. Po. Meqense përgjigjen e Claudias e mora tani dua përgjigjen tënde. Lutem. Mendon se je drejt diçkaje me Claudian shumë shkurt? Shiko, nuk e dihet kur situatës, unë që ndjej Erikën e ndjej, po jemi në emision. Më pa mirë, lër emisionin e dim që e ndjej në Erikën, ke edhe një ndjesi për Claudian, duke krahasuar me vajzat e tjera? Deklarata nuk janë bë. Unë nuk po mbyll asnjë derë, po dhe derat janë mbyll der diku. Po mirë, ti beson Endi që një person mund të pëlqejë dy vajza tipologji të ndryshme. Unë mendoj që në marrëdhënie misteri duhet të rri gjallë. A mi pa ok, unë bëra një pyetje konkrete burrë. Jo, po nuk mund. Të lutem, unë bëra një pyetje konkrete. Çfarë pyet për këtë gjë? Po falimisht. Aty ndahen prishin e me njëri tjetrin. Ti mendon të pëlqesh dy persona njëkohësisht? Se di çfarë mendoj unë. Unë mendoj që nëse mendon se të pëlqejnë dy njëkohësisht, të pëlqejnë më shumë e dyta dhe e para s'ka përqendruar. Po ajo është shpreha ime që e kam unë, janë shpreha. Jo, se di, po. E kisha nxjerrë para. Mendimi im, domethënë okay. Ti kështu e mendon, ti unë. Po normale është ja. Përderisa e pas ke këtu. Po me që jemi të dy të njëjtën faqe, mendoj edhe një herë atë. Atëherë me njërin se ke tamam, vërtet. Mendoj edhe një herë atë që the. Qofse ajo është logjika ime. Po, atëherë me njërin se ke tamam. Ndoshta e para s'është, ndoshta e dyta s'është fare. Po unë thash dhe njerëz se nuk më kupton njerëz, misteri është çdo gjë në një marrëdhënie. Kur bëhemi shumë comfortable, atëherë prishen. Unë qofse po i vë një goc në një provë, në një test, ajo goc ja vlen. Se di, s'jam dakord. Tani kush është në test, unë s'po e them fare. Atëherë të njëjtën me to zgjodhi dhe vedati, po i doli nga hundët. Më fal. Edhe me vedatë ose të deltojnë dot ose të ikën fare. Ajo kuptova unë ndjeshë ti po përdor njërin nga vajzat për të mbajtur marrëdhënien tjetër pak më të zjarrt dhe më të nxehtë. E ka kapa Olona. Unë mendoj që ne duhet të futemi thell. Duhet të futemi thell në mendimet dhe intuitën tonë, sepse nuk do marrim kur përgjigje në këtë program. Ne thjesht duhet të besojmë intuitës tonë dhe ndjesive që na lën këta konkurrentë të japin përgjigjet vet. Është gabim i madh që ne presim përgjigje nga këta njerëz, sepse këta s'do na japin kurrë.